Edhe ju zoti Maloku kshu e mendoni? Shiko, zoti Artur, un nuk jam i prirur me spodic, si me thonë, por ne jem tre vetë këtu në keftu, por do tema me bisedu. Mos pore, punën e avokatit deshta me sharu, a i ka drejt me mendu ashtu, por kundër argument është se kjo Edi Rama nuk ka obligime morale, por ka obligime shtetnore. E dyta, Edi Rama pakten apo minimumin ka mujtën këtë situatë të heshtë, mos prononcohet fare, për shkak se sert fletaj në eriton publikun dhe qytetarin e Kosovës, për shkak se ai përmes imponimeve të veta mundohet të hyjë në qef faktorin ndërkombëtar. Tjetër, bërë një pyetje shumë interesante për çështjen e sovranitetit që profesor Kelmendi në një farë mënyrë e tha, por unë po shtoj një segment i cili kujtoj është një handikap për Kosovën. Ju lutem e dim këtë histori. Kosova u shpall me alatët dhe handikapi jonë është që ne nuk e shiruam në tërësi Kosovën, se sikur të shironim vetë pa ndihmën e alatëve ndërkombëtar, pa NATO-n, me siguri termi, koncepti, sovranitetit do duhej pa ndalur të përdoret. Por meç në këtë projekt të shpalljes e pavarësisë Kosovës, e kemi hisedare edhe bashkinë ndërkombëtare. Mendimi im është që ne duhet pa tjetër ti sinkronizojmë, jo ti mohojmë, për bëjmë përpjekje që ti sinkronizojmë qëndrimet, mendimet, gjykimet, po dhe interesat, naturisht aty ku mundim. Është fakt, edhe një fjali po e them, që në bot është një lloj kaosi, i cili është shkaktuar nga pasojat e luftës, pra në bot po ndodh një rikonfigurim i ri. Edhe mund të ndodhë që këto ligjet edhe, dhe me thonë, marveshjet ndërkombëtare, në një farë mënyre nuk e kanë peshen e njëjtë obligative, sikur se ishte para luftë.